Ish kryetari i kuvendit të Kosovës Jakup Krasniqi ka deklaruar në seancën e gjykatës speciale në Hagë se akuzat e ngritura ndaj tij janë të mbështetura mbi bazën e gënjeshtrave nga Serbia. Krasniqi akuzoi Hagën duke thënë se nuk do ta kishte besuar faktin që juristë të shkolluar në vende me demokraci liberale të ngrenë akuzat të rreme të bazuara në gënjeshtra. Ai ka konsideruar akuzat si një goditje ndaj popullit të Kosovës, duke thënë se ky popull ka kërkuar lirinë dhe shtet ndërtimin. Po ashtu të hënën është mbajtur edhe seanca ndaj ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe ish-krye parlamentarit Kadri Veseli. Të gjithë ish-kryerët e ushtrisë lirimtare të Kosovës u deklaruan të pafajshëm për akuzat e reja, të cilat i janë shtuar akt akuzës fillestare për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Akuzat e reja kanë të bëjnë me krime të pretenduara në dy qendra ndalimi në Suharek dhe një qendër ndalimi në Gjilan.